dhe bandave, sepse ata janë fituesit të vërtet të zgjedhjeve. Në galjen e parë publike, pas shpalljes së rezultatit të votimeve, Monika Kryemadhi pranoi humbjen, duke reflektuar mbi strategjinë që Kasia ishte e gabuar. Patëm një strategji të gabuar, duke filluar që nga djegja e mandateve, mos marrja pjesë në zgjedhjet lokale, gjë që në mënyrë të qëllimshme i dham dashje pa dashje të gjitha pushtetet në dorë Edi Ramës, bandave dhe oligarkëve për të tjetërsuar që nga kushtetuta. Për këtë, nuk hezitoj t'i kërkon të ndjes Ilir Metës. Dhe ky rezultat të regoj që shqecimi presidentit Republikës ishte i drejt për këtë situatë në të cilën në gjendemi sot. Prandaj, duaj që dhe në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe timin personal, t'i kërkoj falje për këtë çast, për këtë veprim dhe për këtë qëndrim i cili nuk solli gjë tjetër, vetëse 70% të ndryshimit që donin shqiptarët, 70% të shqiptarëve që ndronin ndryshimin, nuk solli gjë tjetër, por solli vetëm rrëmbimin dhe fitoren e zgjedhjeve nga bandat kriminale dhe nga oligarkët. Akuzat për tjetërsimin e votave nuk i kurseu, me pretendimin se 70% e atyre të pavlefshme i përkisnin LSI-s. Tradhëtia më e madhe vjen në tre mandatet e Beratit, të Korçës dhe të Durrësit, ku mandatet të cilat i janë grabitur Lëvizje Socialiste për Integrim, që i gjithë procesi ishte një manipulim industrial. Njësoj si Lulzim Basha, asa jo s'ka ndërmend të largohet. Jo vetëm që nuk do të rriqemi, por do të vazhdojmë betejën tonë edhe më tutje. Ne jemi si Feniksi. Dua të falenderoj ata të rinj që kishin bërë atë video të mrekullueshme, ku nga hiri ynë ne do të ringrihemi dhe do të çojmë më tej betejën tonë.